Çfarë të lidh me Luizin? Me Luizin më lidh familja. Daja jem e ka pas një shok shumë të mirë dhe e ka Luizin. Diku bim edhe të afërm, pra bim edhe gjatë, diku. Diku, Me lidh diku. gjithashtu sepse Luizi është një figurë publike shumë e njohur, shumë e dashur që pas edicionit 2 Big Brother VIP. Dhe une e ëndërroj dhe e kam idhull Luizin. Pse mo, Noel? Po është një shembull shumë i mirë, pse jo? Çfarë shembull ime? Po, me karakterin e tij që ka treguar në Big Brother, Aha. me nuk e di, me dashamirësinë e tij për fansat, me njerëz që duan, pse jo? Aha. Unë të ngacmoj, po kjo nuk do të thotë që ti të ndryshosh mendim. Ndërkohë, shohim në ekran që ke dalë në foto edhe me Sarën, por po ashtu edhe me Olta Gixharin, nuk e di më kë ke dalë tjetër, ndoshta edhe me Zamira Kitën, në mos gaboj se i pash në Instagramin tënd. Po, me aktor që ishin Me aty, atë me është... Ledion Liçon që është producenti. Po, ndërkohë, Noel, kush nga këta ishte më i mirë dhe më i afruar me ty? Po, tani, që e njofë dhe Është Luizi. kam një Veç parë Luizit, pra. konfidencë me të Luizi, sepse u takova para prakisht me Luizin para premierës në një hotel ku po shëndronte, me arsyen për të dhënë dy gjëra. Si ishte ta takoje Pra, nga, si ishte ti takoje nga afër, Noel? ishte ajo ndjesia që këto personazhe që i kemi parë dhe i kemi njohur nga ekrani për vite, mund thoja me radhë, ti takoje ja këtu. Ja aty. Ndërsa për Luizi nuk është e para herë që e takoj, por sa herë që e takoj më duket më emocionuese se e para. Po Kiara, ne kishte me vete më. Jo, nuk e kishte. Nuk e kishte, pse më ku ishte? Po, tani Ndërkohë, Noel...